Rritja e temperaturave në këto ditë nxehta vere ka bërë që në toka të mbjella, kryesisht me foragjere, por edhe me drithera apo fasule, të shfaqet merimanga elmuse ose si quhet ndryshe vejusha e zezë. Mjeku toksikolog Lulzim Banusha, intervistuar nga Syri Televizion, bën me dije se vetëm gjatë kësaj jave në urgjencën e Spitalit Rajonal të Fierit janë paraqitur 10 shtetas nga pickimi i vejushës së zezë dhe 5 nga kafshimet e nëpërkës apo gjarprit. Kemi pasur rreth 10 raste me merimangë, merimanga të ndryshme, por klinika ka qenë shumë e rëndë. Për arsye të vapës e të thatësirës, merimangat janë bërë shumë toksike. Raste të rënda ka pasur. Dhe kryesisht, këto ndodhin gjatë punëve bujqësore në kopset personale ose në ara. Banusha i ka pohuar se kanë ardhur pacient me dhimbje të shumta me tension të ulët, ndërkohë që thekson se pickimet e merimangave kanë qenë më të shpeshta për këtë vit dhe më të rrezikshme se kafshimet e zvaranikëve. Me ato që kemi parë neve raste klinike, vinë me dedhet në gjendje shoku toksik, pa puls, pa tension, me dhimbje shumë të forta të gjoksit dhe dhimbje muskulare, muskuloskeletike. Kryesisht dhimbje të forta mesi dhe të ekstremitete inferiore. Nga ana tjetër, mjeku Banusha ka pohuar se zonat më të rrezikuara janë ato të fshatrave të Mallakastrës, Roskovecit apo dhe të Semanit, pasi është periudhë nxehtë, thatësirë dhe doza e elmimit në pickimet apo kafshimet e tyre është më e theksuar dhe më e përqendruar.